Jemi në kuzhinë tani me Florencën për të gatuar. Mirëmëngjes Florenca. Mirëmëngjes Alban, si je ti, si kalove fundjavën? Po mirë. Mirë, shikoj. Jemi pas ke mirë të shkurtër. E kam të shkurtër. Mirëmëngjes të gjithëve. Juve si kaluat fundjavën? Mirë shumë. E di. E di që keni kaluar mirë shumë. Tani me Florencën jemi në minutat mbashdim për të realizuar recetën e ditës. Kemi oriz me pul dhe djath mozzarella, dhe është interesante. Është interesante, ju vetëm në pjesët përbërëse të saj, por edhe në prezentim, edhe në montim. Edhe çmontim. Pa lëre pastaj në shije, a më ti tani që janë këto montime, çmontime, po na bën sikur po pastrojmë kalashnikovin. Të lutem, aman, të lutem se i bie pastaj, se sa po bëra lidhjen me xhensilën, më vonë është e tmerrshme. Gjëra që ndodhin në këtë vend. Është një gjë shumë e tmerrshme. Ky vend po bëhet çdo ditë më shumë i pa jetueshëm. Më thënë, se mendoj njerëzit që ne në media nuk jemi të rrezikuar. Jemi. Megjithatë, ta lëm se do vije edhe si Bora pastaj, e jam i sigur që në ABC dhe në gjitha media do kenë mundësi të dëgjojnë më shumë informacione për sa i përket kësaj ngjarje. Shumë të rëndë. Shumë të rëndë. Mos harrojmë që televizionet kombëtare janë objekte të rëndësisë veçantë dhe sulmi ndaj objekteve të rëndësisë veçantë quhet akt terrorist, që ta keni parasysh të gjën. Megjithatë, detajet do i thon pastaj ne japim sa më shumë pozitivitet të mundohemi të japim sa më shumë pozitivitet një ditë të tillë, e cila nuk ka nisur mirë. Tani, të japim grafikën po, grafikën që të themi dhe recetën, të bëjmë. Më jepni grafikën, t'ju them përbërësit dhe Florenca nis dhe realizon orizin me pul e djath mozzarella. 250 g oriz, 3 korpudha, 1 fileto pule, 150 g mozzarella, 20 g djath parmigiano, një gjysëm qepe, një thelpi hudhër, 50 ml vere bardh, 1 lukë qaj me shafran, 20 gram gjalp, 2 lukë gjele vaj ulliri, 1 dek nenexhik, krip dhe piper. Atëherë, për të bërë këtë recetë, fillimisht të shumë të pjesë të recetës produktet, unë i kam para gatuar ata. Shumë mirë, sepse para, ne nuk kemi kohë, po. Sepse në gjysore do vetëm përgatitja. Gjysore, do me thënë një gatim, do të shkoj një orë gjysëm. I mirëfillt, a? I mirëfillt. I mirëfillt. Atëherë, fillimish, pas i keni pastruar pullën, merë një pjesën që ju dëshironit merë, unë kam marë gjoksin, e kam coptuar, duhet të coptoni në një form të tilë si që kam coptuar unë, thjesht kabardiseni me gjaltë, me pak krip edhe pak hudër. Në një tigan tjetër, përgatisni qepën dhe kërpudhat të cilat unë i kam bërë dhe këto të kavardisur, të kaurdisura me gjalp. Atëre, do të bashkojmë të gjitha këto pulën, kërpudhën edhe qepën, do të bashkojmë në një vënd dhe pasaj do vazhdojmë me pjesën tjetër të ndërtimit të recetës ku edhe orizin e kam zjerë, e kam bërëm në formën e pilafit. Atëre, do bëj bashkimin e këtyre, sepse të gjitha janë të gatuara. Okej. Po. Shqyrë që kemi këto tiganët e mirë tani, nuk në ngjitë gjë. Pra, qepën, kërpudhën, pra qepën, kërpudhën, edhe mishin e pulës, ja ku i kemi këtu të gatuara, dhe do të ndes prap pak sobën. Po. Dhe do të shtoj këtu të këto që të bëjmë një lidhje të përbashkë, do shtoj verën. Okej. Dhe vera sigurisht ishton shumë shien. Po. Dhe do filloj me radhë të erëzat. Ja të keke të tisjet ma afer. Të rispak temperaturën, sa të marri pak valë dhe unë të largoj. Atëhere, do të hedhë pak piper. Piper, të zi. Do të hedhë udhër, po, piper të zi. Jo ajë shumë udhër, se bërët e pangrënë shumë. Nuk, shiko, kjo udhëra e bluar Alban që ditrish nuk vjen e erëfarë. Po vjen keq, por... Ashtu thuati? Po. I të razojmë. I të razojmë, sa të marim pak një valë që erëzat të shpërndahen gjithandej. Po, Florenca nuk jam mirë nga syri. Po, qërë ke morat ban nga syri? Po, ku unë kam një këshu si biqimi infekcionja, ku di? Jo, nuk është infekcion, aji është bytës, Alban. Po, nuk është bytës dhe bytës. Të kanë grënë në sysh. Më kanë grënë në sysh? Po, mos keni njërin familje 7 zanë? Ma, sa dim në jo? Po, mirë, mund të vigjoni. Nuk e dim nëse kemi, apo jo, nuk e ka thë njëri, unë i shkreti, nuk e di. Po, mund të digjon... Nuk është bytës, ishte këshu. Jo, jo, është bytës, i ka filluar edhe të formohet ajo qëndra. A thua? Po. Nuk e di njëse. Më ka dal një bytës. Po. Tani, qëri bëhet bytësit?
Se pret, unë ta marrë ilaçe. Pse pret? Po, juve vdisni për doktora, baroni. Tani, më fal, kur je së murë të doktorit të shkosh, unë nuk e di se duhet shkosh në vend tjetër. Po, në fakt, nga që ka kaq shumë doktor, doktor si supermarketet. Po ikën gjithë në Gjermani ku ka. Doktorët janë si supermarketet, a banë gjithandej, pa fund, edhe si dyqanët e celularve. Po, ne më përpara nuk ishim ka shumë një doktor kishte. E për tani kësar të bëjmë një, edhe tani. E që të bëni, na thoshin gjyshja, mami, kur të del byt, pastroje me urinën tënde. Mos në rikë shumë, pse rikë shumë. Me çfarmi? Po, me urinën tënde. Po, kështu e bënim ne. Më bën veshët mua, apo e... Po, po e ban... Se edhe po gatuajmë, të pëthën... Shiko, në mëngjes herët, thoshin ato, kur që është nga gjumi, në qofse të del bytës, me një pambuk, me urinën tënde, e pastron pak, edhe të shërohet... Nuk e di për cilën pjesë të fjalisë të habitë më shumë. Jo, më shumë habitë... Për faktin e urinës, apo që thua e pastron. Po, se nuk e... E njo me urinën tënde, s'ka në njështë, po pse mu Alban që ditet? Si, pëpse, për nërmane mi se ajo nuk ka logikë kjo gjëja. Më përpara, kur ftofeshin njerëzit, i fusnin brënda në lëkurën... Në lëkurën e kujtë? Në lëkurën e deles, i fusnin brënda, i qënë lëkurën, bështilnin foshnjen, ose një bështilnin, që të shërë, po, ose i qonin, për të pastruar mushkrit, i qonin atje tek, i qonin atje ku ishin lopët, të mermin. Po tani si mund të shiko. Po më mirë me këto, Alban. Jo, nuk është më mirë me këto. Me ilaçet e skaduara, por i Alban tani. Jo, nuk ka vetëm ilaçet e skaduara, ka ilaçe shumë të mira. Njerëz, shkoni tek mjeku, mos dëgjoni Florencën. Mos bëni kështu eksperimente, është e bershme, është e pisët dhe nuk bën pelon fare. Prandaj doktorët alternativ tani kanë mbushur dy njerëz. Shumë mirë janë doktorët. Shumë mirë, doktorët te mjeku për gjithçka, të mësh. Po, te mjeku. Mos ta bëja kurrë këtë gjë. Po pse mora çarka? Jo, asgjë, vazhdo të gatuaj. Gatuajmë Florencën se po gatuajmë. Atëre, po jep pak edhe të paktën ne kështu i kemi kaluar sëmundjet në jetën tonë. Juve te doktorët, ju kam thënë, ju jeni brezi i sigurisht te mjeku. I mjekut. Të mjeku është i pari. Atëre, këte e largojmë se s'ka nevojmë, po e mbyllë këtë. Atëre, do të marim orizin dhe do t'i hedhim shafran. Do t'i hedhim shafran, diri sa orizit të da marim ngjyrën e verdhë edhe të bukur. Një lukë. Një kaqë. Dhe do bëjmë për zjerjen. Po ta kishë hedhur që në zjerje, do ishte bërë? Po, do ishte bërë, po s'ka gjë, edhe këshumë do bëhet. Sepse i lëshon shumë Albanë. E lëshon. Tani, se duhet të jetë si mpak... Po, se jemi vonë, po. Kur thua ti jemi vonë... Dhe aqë vonë nuk jemi, po edhe aqë heret nuk jemi. Më i dhe pak Albanë edhe pak. Shafran? Po, pak. Mjaft. Keni parasysh kur hani këshu oriz që kanë gjyrë të verë, dijeni se është bërë me keri ose me shafran. Me shafran, e kuptoj, pa tjetër. Por është bërë që në zjerja. Po, shafrani ka një butësi, është mëj pranushëm, dërsa keri është pak mëj forë. Është pak mëj forë, të përtejtë është. Dhe se ka marë mjaftueshëm, nëse do një më shumë gjyrja, o thamë, shtoni dozën e shafranit, i dhe një që në zjerje, si të do një? Në një enë, pasi bëra unë këtë, në një enë që e keni lyër me pak gjallë, do të shtojmë gjysmën e orizin. Pra, që t'ja opoj një përsëritje. Po. Orizin me shafran e keni zjerë. Pastaj, në tiganë, copat e mishit të pulës me vaj ulliri, qepën e grirë dhe kërpudhat të cilat janë të skuqëra, që të gjitha do t'jen të gatuara. Tani, bëni një ngjeshje të mirë këtu, teknika. Orizi, dini ju, ka gatime me oriz me mira. Pa fund. Edhe është një ushqim shumë i mirë. Qarë keni? S'po i pëlqen? Ju, ja, është shumë e mirë. Pse si tha, nuk ju pëlqen? Jo, pa tjetër. Okej. Me nga të mojë unë kameramanët. Po. Në studiu e them, ha, ju pëlqeo, si pëlqeo, si duket, si duket. Vetëm gjeshi atë duhet kjerë. Ja të ngjeshi mirë. Po. Dhe tani, të marë, këtu kemi djathin mozzarella. Mozzarella e fatë. Të cilin do të hedhim, jo të gjithin, po këtu, jo të gjithin, se më duhet një dy copa për dekor.
përzije pak, Alba. Un po e përzije i? Po, të hedhim edhe djathin parmegjano. Ok. Shiko, kjo është një recet pak e shtrejnë, nuk është recet e lirë. Hedhim pak në në gjik të tharë. Tani më duhet Albant të hedh këtu. Po ja, të trazoj mirë, po, mirë. Trazoj. Mirë. Se shkrin edhe vetë në brëndësi. Pa, pa tjetër, pa tjetër, se nxehtë është e gjitha. Dhe, tani, po. Urdhëroni me këtë gjuhën e dhelë. Pres, prit, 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 haj qëtë. Shto mbushjen i bie. Po, po. Që do thotë, a, mos harojmë që ishte edhe vera e bardhë. Po, pa tjetër. Unë e ndjej aroma, nuk e diti Albant. Ndjej, ndjej, pra ndaj me kujtua nga aroma, në fakt. Ja u shkri dhe djathi. Po. Ja se hapu, me këtë largoja të lugët. Të lëvi fare unë ta? Largoja. Jemi këtu, tani më duhet orizi tjetër, Albant. Ja, kemi dhe orizin tjetër. Hidhja një gjithë pjesën tjetër. Po. Pritë të mbaj këtë. Mbaj, Albant. Të duk të dukshme nga kamerat, ja, të ke kemi kështu, e kemi më mirë. Largoj Albant tani. Largova. Është një, është e mirë si recetë, është e bukur, është e këndshme. Është edhe e veçantë, është një mënyrë shumë e veçantë e konsumimit të orizit, do të thotë me gjithë të përbërës, pa diskutim plus përveç kësaj edhe për sa i përket pjesës. Mundohemi të sillim receta që t'jenë edhe nga ana vizuale, t'jenë jo vetëm në shije, po t'jenë edhe të bukura. Po. E ngjeshim. Tani shpejt e shpejt. Po, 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 ja tani, Alba. Se kam tani më duhet ajo ena me fron. Ena me fron. Ajo, frutierja. Froni me en. Pa e pjesët i dhe mbetin? Dhe shala, po, po, ta tregoj ju. A ty apo sipër? Sipër. Ah, okej. I shala, Inshallah. Na dal për hajër. Kush? Ja kjo që do kthejmë tani jo, për mbys këtu. Po pse më mirë të dali? Po jo, po mirë. Do dali ajo po. Tani të tarrahem. Më duket nuk doli. Jo, Alban pusho. Pusho, se do ta nuk do thyem vazon. Prit një minutë. Prit. Nuk dështua me sukses. Po ja doli. Po kush doli? S'doli pjesa po, tjetër. Po një minutë se do ta nxjerr un Alban. Alban pusho. O zot. O zot. Do dali dhe pjesa tjetër. Ja, doli. Po pra, se ti më trëmb Alban mua. Po si të trëmb? Unë dua që dali tamam, doli, doli. Doli, vetëm të pastrojmë pak të tavolinën. Po, e pastroj unë. Sepse si andi nga ekrani duken të leta. Jo, të leta s'janë fare. Po doli, doli, doli. Si shtaja doli? Mami doli kush doli? Doli sa po doli, pse doli, ishte ai që doli? Ja kështu. Tani të vendosim. Ma largove këtë se pa. Nuk e dua Alban? Po, e vendosim, po. Bëjni një si pak të zhytur këtu në mes, që të qëndrojnë këto përbërësit. Po. Ja kështu. Edhe vendosini në si përfaqe, në qëndër vetëm. Pak nga kjo gjëja e mirë që është këtu, që është kaq e mirë. Mos qesh Albanti. Ja. Dhe tani, me i pak spec të kuq, ua sa u lodha, që ti trisht. Pse qesh Albanti? Nga stresi, si s'do dilte, prandaj. Për sa, një shilëk. Sa të digjoj ty? Ua, për normale. Mos qesh Alban, se do të mysë. Nuk, që kemi mua? Që kemi mua? Hidhi dhe pak kje shilëk sipër. Po. Do t'i vë dhe majdanos të freskët ose në në gjikë, qartë të... Shifeni, që, po se t'vizem, po shikojnë, hidhe një sy. Hidhe një sy. Ka dalë dhe si sy. Në fakt, po gjithsesi, kjo është rizi me djathë dhe me mozzarella. E rëndësishme është përbërësit, pastaj forma mund të ndryshojë, absolutisht mund ta bëni sipas dëshirës tuaj. Mund ta bëni në një tavë që hapet anash, me qendër në mes, mund ta bëni në tavat nga ato drejtkëndshët, si të doni. Kjo tava që hapet anash, besoj unë do jetë më praktike se s'do të rrezikoni, siç rrezikuam ne që mos na dilte ashtu siç duhet.
por doli. Gjithsesi, ora është 9:50 minuta, mbyllim këtu programin për ditën e sotme. Të lumshin duart Florenca, javë të mbar edhe juve. Javë të mbar edhe ju të dashur miqtë e mi. Faleminderit që keni qëndruar me ABC-n e mëngjesit edhe sot. Ne do kthehemi nesër në orën 8 me gjithçka çfarë kemi përgatitur për një ditë fringo të re. Ditë të mbar dhe javë të mbar që të gjithëve. Ciao.